Çfarë po ndodh në Big Brother VIP kësaj radhe? Arbana Osmani surprizon banorët. Emisioni më i ndjekur në Shqipëri është drejt fundit. Edhe 2 javë kanë mbetur nga finalja e madhe ku pjesë e garës janë ende Donaldi, Benjada, Iliri, Monika, Ariola dhe Angel. Ndonse më pak vetat, gjërat janë shumë të tensionuara mes banorëve për shkak të debatit të nisur nga Donaldi dhe Angel. Por Arbana, me anë të një story në Instagram, na ka lajmëruar se ka vendosur t'i bëjë një surprizë shumë të bukur banorëve. Për të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Prej kohësh tashmë Arbana u kishte premtuar konkurrentëve se do të gatuante një vakt të shijshëm për ta. Ditën e djeshme, ajo ka përgatitur drekën për ta duke i gatuar një shumëllojshmëri pjatash. Edhe tani do të nisë gatimin për yjet, ka thënë ajo. Ata do t'a kenë surprizë, shkruan moderatorja e emisionit në Instastory, ndërkohë që shpjegon se çfarë ka gatuar konkretisht për ta. Thank you.